Faleminderit. Uroj që zgjedhjet ishin të suksesshme. Partia Demokratike Shqiptare ka rezultat të dobët në të zgjedhje dhe për këtë rezultat e marr unë përgjegjësinë si kryetari i partisë pa diskutim. I falenderoj nga zemra gjithë aktivistët tonë që luftuan me mund shumë të madh. Ju them atyre që kjo betejë do të vazhdojë pa dyshim dhe nuk ka vend për zhgënjim për shkak se kjo është një betejë e humbur. Megjithatë, më lejoni të konstatoj se zgjedhjet shpallën fituesin e vërtet të shqiptarët. BDI-a i ka humbur zgjedhjet katastrofalisht. Zgjedhjet e shqiptarët i fitoi Lëvizja Besa në koalicion me RDK-n dhe unë sinqerisht atyre ju uroj këtë fitore dhe ju dëshiroj shumë sukses. Sekretari PDS-s ju shprehi mbështetjen e plotë.